Qeveria do të shpenzoj... Qeveria do të shpenzoj 70.000 euro për të siguruar një studio të lëvizshme, jo për lajme që bëjnë televizionet, por për takimet e zyrtarve apo edhe konferenca. Si pas dokumenteve zyrtare në garë, ku fondi i vënë në dispozicion ishte rreth 8 milion lek, kanë marrë pjesë dy kompani. Ndërto, Fredio Electronic, si pas apo pos, nuk ka dhënë ofertë, ndërsa ProSound ka kërkuar 7.700.600 lek. Detyrimisht fitues është shpallur ky i fundi duke u cilësuar oferta e suksesshme. Por çfarë do të blihet me këto para? Ashtu siç e keni parë në transmetimet live në Facebook, kërkohen rreth 45 mikrofon, ndër të cilët 20 do të jenë valor pa kabuj. Njësi mikrofoni valore që mundëson përdorimin për diskutim si antar, kryetar ose përdorim nga dy antar njëkohësisht. Njësia duhet ketë integruar në trup një ekran me multiprekje, thuhet në dokument. Po ashtu 20 mikrofon duhet jenë me shufër të shkurtër dhe dy të gjatë, seti duhet jetë i plotësuar me bateri. Bateri, karikues për bateri dhe një antenë së bashku edhe me kufjet në rast se do të jetë aktivitet me përkthim. E sigurisht kësaj shtohen dhe valixhet e transportit. Në tender nuk mund të mungojnë kamerat ku kërkohen dy të tilla, që duhet vendosen në tavolinë së bashku me stativët, por edhe një mikser audio. Tenderi plotësohet me një shpërndarës video dhe një audio marr nga Ora News. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.